Çfarë xhamati më lejt? Dikush me bisht, pyetje, dikush pa bisht. Të të hoq, kanë ki me votu te. Tha mune, këtë të dini mirë, asë kanë se votoj. Të dini gjithë, se gjithë e kanë x prej me e. Po po në të dini mirë këtë, gjithë e kanë x prej me e. Unë asë kanë se votoj. Unë jam hoq, dhe jam hoq i gjithë gjematlive të mi. Pa ma parasy se qëfar në gjyra është posedojnë ata. Të dini fort mirë këtë, dhe kur kujtë se bëj halal që me thonë, hoqa ka thonë këta po hatë. Mos gabon dikush në dunjën ahiret se bëj halal, që në dalit e taksistat me thonë se o gjatha këta patë. Mos gabon e, se halal se bëj. Gom një mirë që ka po du me thonë dhe ku po du me mri. Gjithë jemi dhvaznit e mi. Dhe hoqa është i gjithve, hoq dhe prijes, fetar, shpirtror. Dhe këshilu si gjithve, pa më parasuj se kush ku është ko pozicionu. Ama nëse dikush më pyt, po mirë, unë, kanë të votoj, a petën s'kam përgjigje, kanë dush votoj e ti. Ama, nëse donë dikujt me a besu ardhëmërinë tonë dhe 4 vitet e ardhshme, ki parasysh dy cifate, dy cilësi o vëzër, qëto di janë baj mend, edhe atë dit nëse ki vendos me dalë, para se me vëndu në shkrimin tonë dikont, pyte vejten, fise bilila, që ki a i ka këto dy cifate, këto dy cilësi, a i plotëson, a jo. Nëse si plotëson, vënoja x edhe vënajot nëse është. Nëse i plotëson, edhe nëse ki armik, vënoja okej. Bëhu i drejt, e kini ndëgju rastin e Musës a.s. me vajzat e Shuajbit a.s. Qka i tha vajza e Shuajbit? Shuajbit a.s. i tha, fe inne khajre me niste e gjerte, el kawiju l'emin, i tha o babë. Mere Musën dhe angazhojemi në kry punët e tona, sepse tha njëri më i mirë, argatari më i mirë është, a i cili është el kawiju l'emin, mojnë i me në këto, a i cili është i fort dhe është besnik, a i cili ka burni, buro të mamë, dhe besnik, buro është kur fletë, fletë, dhe azgan është, imbron interesat e vlasnive të vetë, nuk shitet për 5 bonka, nuk e shet interesin e poblet vetë me një kërsnim për 6 mujnë burke, 1 vjetë burke, gajnë se ka, azgan është. Pa kohën azgan mëse zgjetë kërkantë, nëse asnjoni se kini azgan, ketë dhe ikës vdova. Lango nuk në duen me në odheqë, azgan a bura në duen. Fort mire di që ka jem të thonë. Azgan, burë zgjede, ku ishdo qoftaj, nëse eshe se burë është, elhamdulat, cilësia e farë, e dyta, el emin, besnik, që ka besë, që është besnik, që është i fjallës, i lafit, që nuk ta më shënë thikë më shpine, që nuk të vjetë, që nuk të rafton, që nuk të qetë. Fjallë zotit, rabbul aleminit janë këto. Dhe këto dy cilësi, pa e pasë, nuk ka mund t'i asë kush me qenë lidar, dhe nuk guzojmë na me adhonë ardhëmërinë tonë 4 vitet e ardhëshme. Kush do qofte, mos gabon t'i kush të më thotë, se o gjatha këta patë. Keni frigën e zotit, dhe ashtë i qarët mësomi me folë minjën i tjetërin mirë dhe qartë, se fundi fundit, ju keni me apo ma shumë t'i shërin, e vlatë të ju ma shumë t'i kanë me apo shërin. Unë apet do të mes imam hoqë që ka me va mësu fejen. Ama nëse me ndoni se unë e vetëm ka me mësu juve gjenetin, gjenemin e kur gjo ma tepër e ka me lonën zalangurat me lujt me këtë milet, kur s'ka me leju? Kur s'ka me leju? Derin gjakun e fundit me juve jam gjemati em. Derin frimarin e fundit për juve jam i gatshëm fis e bilila me dhonë. Edhe këtë va tham, vallahi bilaj pse vudu shumë. Për asë gjoma të i për. Kur një farë interesi për asë njonit s'kam hiq. Fort mire din këtë gjemat i që më njofin mirë. Këtu a thamë, fis e vini lahi ta ala për hirë të allaut, vetëm për hirë të allaut. Që mirë e gjanë ti me ndim të mesele, para se me marë në hapin, para se me marë në qëndrimin, leni njofësit, leni interesat e ngushta private, leni interesat grupore, mos u mashtro, mos u shqit, lene mos e shqit ardhëmërin tënde për 500 dinar për një mbushje telefoni. Mos e shqit ardhëmërin tënde për një premtim,
por këshira ai i cili premton që këto sifata e ka. A është burr? Edhe është besnik. Si ti ketë këto? Bismillah, jep jam e izën Zotit dhe bëndo që Allah atë të forcon e të ndihmon e të amundson që sa më përpara me nahec neve ketë zbashku me te. Na dëjmë gëzomi një vlajonit në dole përpara e të nahec e kretve përpara. Ja pus mi dorën pasha një Zot. Na atë kemi qef dhe për këtë luftojmë dhe për këtë mundohemi që me nardhë më i miri i joni. Kush do qoftaj? Më i miri me nardhë. I që i ka me hitë për para e vetë, edhe neve ka me në pasë mas do t'ju bojemi tabi. Kini frigën Allahut. Mos i haroni regullat dhe parimet fetaren, ditën e zjedhjeve, dilën, dilni me kulturë. Bolë më me në kesh një dunjo. Bolë më me në kesh një dunjo. Dilni të kulturun. Pa ma për asë i kush të i cëdës partijë është, jeni kush i vlazni, bashkë dilni, dërë për dore. Ndryshe votoni, ama bashkë dilni. So problem i që ajo, ama bashkë musliman vlazni e mina, feje në ka bashku. E partijë e zguzem kur me ljumë me neve, neve me na përqa. Ta dini se partijën kur zguzem na me vëndu para interesave tona fetare dhe vlazore. Allahu na zëvëgjele lusë, që Allahu gjithë kandidatet tonë t'i bekonë. Të në esjerë në dheci, ma të mirin, si ka me qenë, ma i dobishmi për neve, ma burin, ma besnikun, ma të drejtin, ma puntorin, ma besnikun, i si ka me punu ma shumë për këtë popull dhe ka me rujt interesat e këti populli, shqiptare, komptare, fetare, ekonomike, dhe qka du shtu i më tutje.